Këtë javë në kuadër të rubrikës Çka s'të pëlqen në Prishtinë, kemi ardhur këtu në fshatin Llukar. Ne kemi biseduar me disa banorë të këtushëm dhe secili prej tyre në fakt ka thënë se problemi kryesor këtu qëndron tek rruga ku vozitet bukur shpejt, e sidomos në pjesën pranë shkollës ku mungojnë edhe policë të shtrirë, zebra dhe shpeshherë ka pasur edhe aksidente me fatalitet për pasojë. Kam bitur i vdekur edhe një nxënës. Në ndërku, për pos kësaj, ata thanë se edhe trotuaret nuk janë të reguluara dhe janë bukur të ngushta, gjë që shton rrezikun nga makinat që vozitin bukur shpejt në këtë pjesë të rrugës, e po ashtu kërkuan do të thotë që nga pastrimi që të jetë më i rregullt në mbledhjen e mbeturinave, sepse ka mundësi, ka raste kur në fakt ato nuk mblidhen në më shumë se 2 javë. Si çka tjetër ata kanë potencuar, e ndjekim bashkë në vazhdim. Është një rrugë magistrale, e cila do më thanë vozitën e një shvici të palimituar. Kërkesat e tona kanë qenë të vazhdushme, do jenë vendosë të polisat e shtrim, por ndërkohë ato jenë eliminu. Ashtu si që keni pa dhe vetë, rruga pranë shkollës është një rrezik permanent i cili bëhet sënën të lirin edhe levizjen e fëmijëve tanë. Kemi pasë edhe një aksident me fatalitet në 2018, ku një nxënës i klasës para filor ka umbër jetën. Po ashtu në 2021 kemi pas edhe një rast tjetër ku në nxënës e klasës së 5 e ka godit një vetur dhe ka ikon për fat të mirë, këtu s'ka pas fatalitet, vetëm ka pas në gërvishtje dhe lëndime më të lehta. Kështu që kërkesat e mia kanë qenë të vazhdueshme, doni në kalem, apo dhe polisat të shtrim. Ka nevoj për shemë trotuari, shtegu për bicikleta, një fushë e sportit, që në zinë zonësat, do më thonë, ushtrojnë aktivitetin sportiv këtë në shkollë në beton. E të shko në i fushë dikur ma e mirë, ma regullu me në i salë dhe sportit, mu shtegu për bicikleta, për komësor ma gjënë, shumica për shemë vinë edhe me autobusa dhe me mjetë për shembull prindi vinë me vetura, ndërsa një pjesë është që vinë kom prej fshatra, vinë kom janë të rreziku mos trotuari i ngushtë, vozitje të hatash me të shpejtat vetura, do të thonë nuk e kam parasysh që këtu është kufizimi i shpejtësisë 40-50 orë në shkollë, ata vozitin shumë shpejt. Mundi me po edhe vetë për shembull gjatë xhirimit në kamera, sa shpejt hin kthesë. Fondriqim publik, a i kanë instalu në për lagjë, në për rrugë? Këtu në për rrugë kemi pas, po kanë një në përnojnë që. Shumë rrath herë përnojnë. Për ndryshë pastrimin, bërlogu në e merë me kohë? Jo, bërlogu bërnë vakirin ka njerë ka dyallë. Nuk di që au puna. Për parë është kemë në regullë, që ta është di që është. Dhe shumë rrallë në alët përrujnë nuk kemë problem. Për në rritet gati qdo shpi ka dhe pusin e vetë. Po kena probleme, si që përshim një dhe vetë. Vinë pej Prishtine, për me 2 euro, 3 euro, e merë bërlogun Prishtine, e merë gjumë këtu, edhe ikë. Atë problem, ato mbeturina për hudhen, dikon mas 10 natës. Të rreziko shumë e madhë, por arsye se nuk i kem 15 metra për qituit, a muj me shku edhe me vizitu rezervorin, po duhet me shku anej, që me këtë rezervor, këta uj e përdorin shkolla edhe përdorin unë shpiteme me gjithë vlasë një lalë këtë nëmbi edhe një 2-3 kojshi. Po kote e fundit, i kote e vjetet e fundit, o metë edhe pambikëshyria. E se unë tash që të këtë dit, e kom marrë edhe e kom pasru vetë, i kom prejtë dësene, e kom po që i kështë në qitë klorë, klori ishë mushë, që kaqë, po pasru heqë. E ku marrë një shishe uj, e kom shpe, para një 2 dite, edhe do t'a qenë shkollë, dhe të shkojnë ata, dhe një tërgu që është e rrezik, se peqi tuhit, bo thithit, bjen toka e thith ujnë, edhe shtim në rezervorë.